funding, therefore the remake of the Allah creates the Ittabotra, and God shall Rashir Allah, show she prayed at the Dajur, for Musus and the Yerthik, and for Muhammad and Ali, Salah of Salam, for Pamir and the Deep, for Shok and the Deep, the Parahab is in Tar, the Zilat Parseel, and the Rok Day in Eden. Was that in the Ruah? Do the Prophet in the Arast, check on Dom, go on the Pegamari to Nari, Salah of Salam. For there is a Pegamari Allah is Shepulum, kalojnë një gjenazë dhe pejgamberi alayhis salam u çu në kamp edhe sahabët i thanë kuj dërgoni Allah ti vdekur i dha haxhi me çojnë të borët nuk është besimtar është gjipot është jahudi ju përgjigj atyre pejgamberi alayhis salam duke i thanë po ki a nuk është njeri a nuk është krijesë e zotit përsëri ndërlidhëm me rastin që ndodhi u vëllezër parkje sigurisht u doli në pak humanizmi dhe zemrët e mirat që janë të gatshëm me ndihmu gratë. Ki rast që ndodh me pejgamberin tonë alayhi salatu wassalam, edhe kur është i vdekur edhe kur është i gjatë, a nuk ka njeri pra për ta ndihmu, a nuk ka krijesë e Zotit, kjo këshillë nova e neve në erë si parë me se, me ndihmu qëtë në rast të shqëtësie, nuk një ngjyrë, nuk një fe, nuk një kohë, bashkësisht kush është besimtari ndarë dhe ndihmon atë. E kjo për të kohë lezër, aja që ndodhi kur njerëzit pra ishin të gatshëm, kush se cilin me betur në vetë, kush se cilin me ndonëtën, kush se cilin me njerë në ndryshme, ju doli në ndim atyre. Ata nuk i vetën, aje shqiptarë, po je maqitarë. Pra e pa për deri se është krijes njeri, që e ka parë zotja u lezër, ata i që ndruan amër dhe i ndimuan, bile, ata që ndruan të ndoqë shtrave në deli në orë të vonët të natës, vetëm kur ka morë vështë se filoni është mrejnë dhe ati shtrinë në shtratin e vespetarit. Kja është një shenje mirë o vlezër që në vete në varë në regullat të mirë, moralet të mirë që duhet për pasë për një besimtar o vlezër. E ata që mundohën pra me një politikë të fleqë, me fitu votë, me fitu për kraje, se sa në qenë ka një patriot shqiptar, sa në qenë ka një maqedon për patriot, këta shkojnë në korizën e gjerë o vlezër, në jatë o vlezër, ata që me ndojnë, me natar njëve se njën shqiptarë të mdojnë, e me shqiponje, me të shka qëtër, neve në ditë dhe sotit në duhet një profesionalizm o vlezër, në duhet një korekësi, në duhet një punës me aman dhe hapën, e me të gjona të e bashkë shqiponjën me dorë, ama pa punë heqë, të e bashkë shqiponjën me dorë, ama të shkollë nuk ka, sa të nuk ka, qënë të njohë nuk ka, edhe i neve në këzën se sa është një patriotin mirë. Kjo është vetëm një farë se dalë nga goja atyre njerëzve. E ne, ku në dëgjojmë kësë raste e sigurise, në qëndrojmë afër atyre dhe nuk pjesim kush që është. A ka nevojë për të ndihmu, na duhet në të qëndrojmë atyre afër. E ato deklaratat atyre o vlezër, të një profesoreshe, të një gazetari që së përdu mja përmenë hemër dhe atyre në gjami, ti bendit pasër që janë shqipim zeshë dhe Allah, ata kërtojnë se Zoti baron, kër nuk haron, që të jetë tërgjil me karpovatët, këtë këto janë një monstrumi atyre njerëzve që kanë urejtje në zemër dhe tire, por me aki që o vlezër, se shdo njeri, diri t'i ku, ka mje në zemër dhe ti, po me një farmanire se imi krije sa njeri ka urejtje për qëtëre, por me aki që janë shdo vlezër, kur e nëzit t'i kam pës me dashtë. Si për shemë, ka thonë për Pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam, a ti u tregoj se cilën është njeri ju ma i keq, ka thonë sahabët po, ka thonë e njeri i cili nuk janë, nuk i me dalë nga tema, ka thonë a ti u tregoj se cilën është edhe ma i keqi, a i cili vetë nuk janë edhe qëtërin e shqimës me dhonë, do të nëzitja për të keqen është pra e dënuar në dinin tonë, sepse nuk ka në zemrën e ti me ndime të mira dhe morale të mira që duhet të pasë në njeri. Pra taj, është për ta përshëndetë u lezër, për shembull mundin dhe lodhe atyre mjekëve për cilën, për 30 orë kam qëndru në përsa të operacion. Për shembë rastime i doktor Inili, rastime i doktor Inmanin, e me shumë morma dhe mjekë të cilën, ndoshtë të nuk kam qenë bendin e punës, por bullet ari shkëndarë, dhe i kam shërpi atyre të sëmurë. Ai, nuk e ka vetë, a je Macedone, je Shqiptar, apo t'i shka qëtër. Me rëndësi, ka nevoj, i shtrini duhet t'i ndimohet të shumë. Kështu me sektari o vlezër, kur i ndëgjotë të këshirë nga në gjamia, a i pra nuk mbetë të gjonë qëtër, posë që ati t'i ndimohet,
bile, bile, ka shku atë dini jonë, edhe kur ka lënë një gjenate, edhe nëse nuk ka shqi popullit do në lezër, edhe nëse nuk ka pesetar, qëpar bojmë në lezër e ndalim kërën, në zemë me kërën. Po nëse jemi në kërën ndalim, dhe i se përkaloja gjenate, në një farë më njërës, qëpar bojmë, na solidarizohme, me dhimjen, me mërësi, që e kaja ajo familje, edhe me kërën më njërë, ja bojmë me dhije se ne, jemi me hapër për antejnë, se rase e në është shumë shkurt, por vlerësojmë edhe mërësien, edhe piklimin që e kje ti. Kështu me sëptarë të vëzëm qëllon, edhe asë njerë nuk lejojmë në që bimë në braskat të tjere, të cilët në zemën tjere të është akadu rejtjen, edhe në nëzisim për tjere të tjere. Allah në shama, izbut zemën të tona dhe tjetë pot që ndroshti, afra tjere të cilët kanë nevoj për bjëdon të tjere. Kjo është një gjithë shumë rëndë dhe shumë i mirë, ata që e kanë do dhe kanë ndihmu, le tjetë edhe për neve u leze për deri sa shohim në mund. Dhe gjojmë se filanti kanë do, mëstuja u leze se nuk e kam kërë në vetë, nuk e kam dena, nuk e shka tjetër, por duhet të atyre, sa ma shumë të ndihmojmë sepse ndoshta ndihma jonë i kushtonë të atë jetën, pasaj e tjetë gjallë edhe mirë dhe ratë. Allahu që rovë të sëmurët atyre, zohë gjithë dhe neve në forë u leze, jemi nga ta të cilët të rejnë, por jemi nga ta të cilët falin dashurin për tjetërin. Aji cilin falin dashurin për tjetërin, aji jeton i kundur edhe ka knasi edhe me natipe Zotin, edhe në familjen e ti, po dhe që të di ku jeton, Allahu gjithve neve në partë të vëzër, Allahu gjithve neve në mëshërë. Ela i në hësën e këllar, u e të me vëndi dhamë në këllar, u dhaj lafit të në kadrë e ala, kemë në kadrë të dhamë të barë, ka vërta ala fi hësën fi, fi i dhamihi, ela i në dhina i në dhamë i së dhamë. Alhamdulillah, alhamdulillah, këtë e më rëwaadë al-mazida li men shakar ibadë Allah, اتقوا الله فيما امر وانتهوا عنه عما نهى وزجر واخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فانه لسبعسر واعلموا ان الله امركم بامر امين فقال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أرضرون رئيسي بابيرسي din të afërme, ndalon të në realitetin, ka në vëritur dhe dhuna,